Zoti President, ju keni çuar një letër kryeministrit shqiptar Edi Rama për të marrë informacion lidhur me deklarimet që ka bërë kryeministri grek për çështjen e 12 miljeve. Dhe a keni marrë këtë informacion? Dhe pyetja e dytë, kryeministri Rama në Athinë hodhi idenë e dy alternativave për të pasur zgjidhje pa për kufirin detar me Greqinë, atë me ndërmjetësimin e një pale të tretë dhe çuarjen e çështjes në gjykatë ndërkombëtare. Mendoni se kjo është zgjidhja më e mirë? Lidhur me çështjen në fjalë, që është çështje mjaft sensitive për të paktën 12 vjetësh midis Shqipërisë dhe Greqisë, por është një problem mjaft i ndjeshëm edhe brenda vendit. Për vetë historinë që ju e dini, presidenti ka qenë gjithmonë koherent dhe tepër bashkëpunues me qeverinë këtu, pra me qeverinë tonë, me institucionet tona, pasi në fundit ne të gjithë përfaqësojmë një palë dhe detyrat e secilës palë apo institucion i ka përcaktuar në mënyrë të qartë vendimi gjykatës kushtetuese për këtë çështje. Dhe presidenti në mënyrën më bashkëpunuese i ka plotësuar të gjitha detyrimet e tij dhe ka qenë gjithnjë shumë bashkëpunues me qeverinë. Edhe për pyetjen që shtrohet ju, prej gati 20 ditësh kemi dërguar një kërkesë zyrtare në përmbushje të detyrimeve që ka presidenti për një çështje të tillë, siç përcakton vetë vendimi i gjykatës kushtetuese dhe kushtetuta e Republikës, ende nuk kemi ndonjë përgjigje. Ne jemi nderuar, ashtu sikurse nga ana e institucionit presidentit në drejtim të kryeministrisë të qeverisë kanë shkuar edhe kërkesa dhe informacione të tjera më parë për të çështje, të cilat nuk kanë marrë një përgjigje. Por ajo që do t'ju them juve dhe gjithë qytetarëve shqiptarë është që prezidenti asnjëherë nuk ka luajtur dhe nuk luan në një çështje të tillë apo me çdo lloj çështje që ka të bëjë marrëdhënë midis Shqipërisë edhe Greqisë. Dhe qëndrimi i presidentit për çdo çështje është jo vetëm koherent, por është edhe i qartë dhe tepër parimor. Jo vetëm me institucionet tona këtu që kemi për detyrë, por njëkohësisht edhe në raport me të gjithë partnerët tanë. Dhe pavarësisht nga mistresit lëqeve për të provoku presidentin dhe për këtë çështje, ju e dini që qëndrimi i presidentit ka qenë tepër i qartë, respektimi kushtetutës, respektimi i vendimit gjykatës kushtetuese dhe bashkëpunim me gjitha institucionet tona. Nuk ka patur asnjë rast ku ka patur një mungesë vullneti për bashkëpunim nga ana e presidentit. Presidenti nuk mban qëndrim as të dy fishta, as të tre fishta. Presidenti ka një qëndrim dhe vetëm një. Të zgjidhet sa më shpejt në mënyrë të tillë që kjo çështje të jetë një burim mirëbesimi midis dy vendeve dhe dy popujve tanë për gjithmonë. Jo të minoj këtë marrëdhënie përmes qëndrimeve të pasinqerta, përmes qëndrimeve që ndryshojnë në vazhdimësi sipas konjunkturave të çastit këtu apo edhe më gjerë, sepse për mua miqësia me Greqinë, me veçanti, por edhe me gjithë qindë të tjerë, është mjaft e rëndësishme të mbrohet, të zhvillohet edhe të forcohet. Mbrojtja nga Syri Televizion. Zoti President, pas përplasjeve të vazhdueshme mes jush dhe Partisë Socialiste, lidhur me çështjen e gjykatës kushtetuese, çështjet e dekretimeve të ministrave, por edhe zhdekretimin e zgjedhjeve të 30 qeshorit, tashmë majoranca duket se do të bëjë një ligj organik për të rregulluar kompetencat tuaja. Cili është komenti juaj për këtë ligj? Faleminderit. E nderuar Ambrozia, se çfarë bën majoranca, kjo është një zgjedhje e saj. Presidenti di vetëm të respektoj kushtetutën dhe i përshtatet
dhe do t'i përshtatet çdo situate në mbrojtje të kushtetutës. Dhe thelbi dhe themeli kushtetutës është pluralizmi politik dhe zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Asnjë ismur mendor apo i marrosur pas pushtetit të pamerituar dhe të vjedhur nuk duhet i shkojë mendja se presidenti i këtij vendi mund të friksohet, mund të intimidohet dhe mund të dekorohet të përmbush misionin e tij historik, që të jetë presidenti i 25 prillit. Qofse ky parlament nuk i mjaftoi në gjithë ato rekordet negative që ka në këto 30 vjet si parlamenti më me probleme, pa dyshime që do të ngelet si parlamenti i 1 prillit në rast se nuk reflekton në ditët që vijnë. Reflektimi i parë është respektimi pik për pik i marrëveshjes së 5 qershorit. Nga e cila e përshëndes opozitën që ka mbështetur fuqimisht hapjen e listave 100%. Dhe këtu, derisa ka konsens dhe duhet të ketë konsensus, nuk ka asnjë shqetësim, asnjë problem, përkundërzi i bëhet mirë demokracisë dhe i bëhet mirë popullit të shqiptar. Tani